Zhdetulet në karriget ministrore, ekipet negociatore të VMRO, DPMNE-s dhe BD-s pritet që të vendosin mbikët në 3 ditët e anshme, sipas afatit ligjor në të cilin mandatari Nikola Gruevski duhet të krijojë qeverinë e re, ndërsa ky afat skadon më 8 qershor. Kjo del nga informatat e fundit që zyrtare që vijnë nga Partia Ali Ahmetit se BD-i zgjedhjet e veta personale për ministra ka mundësi që t'i afrojë Gruevskit në varësi prej asaj se kush do të zgjidhet për funksionar partiak në kongresin e caktuar më 5 qershor. Nuk përjashtohet mundësia që resorët që do të fiton BD-i të kenë marrëveshje deri në kongres, dërsa zgjidhjet personale pra se kush do të theqë me to të varen prej asaj se kush do të zgjidhet për funksionar partiak në vetë kongresin, thon burim nga BD-i për Dnevnik. Dy partit ndërkohen dhe nuk zbulojnë detajet se si rrjedhin bisedimet për përbërjen e re qeveritare dhe nëse ka filluar ndarje resorve. Jo zyrtarisht bëhet e ditur se BD-i mbetet në formatin e 5 vendeve ministrore në qeverinë e re, plus 2 vendes kryeministra për implementimin e marrëveshjes konis dhe për çështjet europiane. BD-i edhe për gapra lajmërimeve të para për ndryshim të resorve në kabinetin e ri qeveritar të Gruevskit, ndoshta do të mbetet me dikasterit e njëta përveç asaj të mbrojtjes ekonomia, mbi gjetësorve, qeverisje lokale dhe drejtësi. Nuk ka logjik që të insistohet për këtë resor nëse qytetarë që përfaqëson partia, me këtë edhe vetë BD-i nuk pranon legitimitetin e Ivanovit si president të shtetit, brifojnë nga BD-i. Kjo do thotë se ministri deri tanishëm i mbrojtjes Talat Xhaferi do të mbetet në parlament si koordinator i grupit parlamentar të BD-is. Nga BD-i si kompenzim për këtë resor mendojnë në një nga ministrit për arsim, shëndetësi ose për punë dhe politikë sociale, por ende nuk ka përgjigje përfundimtare nëse do të mbetet deri në fund kështu. Nga ana tjetër, informacion Nacionet thonë se edhe nga VMRO të PMNE kanë menduar se nuk është në rregull që Ministria e Mbrojtjes të mbetet në duart e BD-is, pasi që mbetet në qendrimin të mos pranojnë legitimitetin e Ivanovit, i cili si shef shteti ka kompetenca të ndërlidhura me ushtrim e ministrin. BD-i tematikisht hyn në bisedime me partnerin qeveritar, por ne prioritet janë integrimet posaçërisht antarësimin në NATO për të cilin duhet të punohet në 6 muaj të ardhshëm, thonë një zyrtarisht nga Partia Ahmetit. Dy partit madje janë të kujdesshëm me brifimin kur bëhet fjalë për emrat e ministrive, zëvendës ministrave dhe drejtorëve. Deri më tani në opinion në mënyrë spekulative janë lakuar më shumë emra. Burime nga VMRO dhe PMNE madje thonë se presin ndryshime të kuadrove me emra të ri ose ndryshim të sektorve të ministrive të deritanishëm. Në BD-i si ministra të ri spekulon edhe emrat e Arbella Bonishtës, Shkodrani Dardhishtës, Ermira Mehmetit dhe Bekim Nazirit. Bashkimi Demokratik për Integrim do të mbajë kongresin partiak më 5 qershor. Në kongres, sipas informacioneve nga partia, do të marrin pjesë 675 delegantë, të cilët mes të tjerëve do duhet të vendosin edhe përuthecin e re partiake. Informacionet që zyrtari janë se përveç pozitës së liderit partiak Ali Ahmeti, nuk është i sigurt asnjë funksionar tjetër partiak nga uthecia. Të pasigurt si çdo mbeten edhe 4 nën kryetarët e partisë, të cilët bashkë me anëtarët e tjerë do të garojnë për ato poste me gjasa të barabarta. Madje edhe në rast të emërimit të figurave tani më të njohura për opinionin, në post se më të lartë drejtuese nuk është e sigurt që në to do të qëndrojnë persona të njëjtë nga përbërja aktuale. Nga BD-i thonë se pretendohet që rruga u hapet fytyrave të reja, por nuk përjashtohet mundësia që edhe këtë ketë rokada dhe zhvendosje të funksionarëve nga një pozicion në tjetrin. Një garë nxeh pritet që të zhvillohet edhe për një vend në kryesin qendrore të partisë, ku vend dhe organet e tjera më të larta drejtuese. Gjatë periudhës në vazhdim do të punohet në përmbylljen e zgjedhjeve në të gjithë strukturat lokale të partisë, që si proces filloi shumë muaj më parë para zgjedhjeve të fundit parlamentare. Në 90% të degëve zgjedhjet kanë përfunduar dhe këto ditë presim të rrumbullaksohet ky proces edhe për 5 qershor të jetë gjithçka gati, kanë thënë për media ditë më parë nga kjo parti. Por ajo paralajmërohet të ndodhë në organet më të larta drejtuese të kësaj partie, nuk ka ndodhur me strukturat lokale. Madje në shumicën e degëve kryetarët kanë mbetur të njëjtë me disa priashtime në degët e caktuara. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fokras Musenge gjatë vizitës së tij në Maqedoni dha intervistë për televizionin kombëtar Telma, në të cilën u përqendrua edhe në takimin e tij me kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Njeriu i parë i NATO-s gjatë intervistës ka shprehur kënaqësi që lideri BD-is Ali Ahmeti është aq i përkushtuar për antarësimin e vendit në NATO. Definitivisht nuk do të përzihem në negociatat për koalicion, por me kujdesi dëgjova liderët politik. Me ta bisedova për aspiratat ndaj NATO-s dhe shumë jam i kënaqur që Ahmeti është aq i përkushtuar për antarësimin në NATO, tha Rasmussen. Lidhur me përkrahjen e fuqishme për Ballkanin dhe antarësimin eventual të do një vendi nga Ballkani në samitin në shtator, sekretari i përgjithshëm i NATO-s sa se pak është herë të thuhet, por megjithëse ka konfirmuar përkrahjen e aleancës për Ballkanin. Vlerësoi se më rëndësi që vendet nga Ballkani perëndimor të vazhdojnë rrugën drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Për këtë shkak shpresoj se do të ketë përparim para samitit të NATO-s në shtator, tha Rasmussen. Ai mes të tjerash në intervistë u përqendrua edhe në kontestin e Maqedonisë dhe Greqisë për emrin. Ne presim hapa nga të dyja palët që të gjendet zgjidhje për problemin, theksoi në intervistën sekretari i përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen.
Vendimi i gjykatës administrative është edhe një konfirmim se në Maqedoni nuk ka institucione përkatësisht se gjithçka është parti. Nikola Gryeski dhe VMRO-DPMNE janë mbi të drejtën mbi ligjin mbi kushtetutën, ka deklaruar zëdhënësi i LSDM-s Petar Shilegov. Sipas LSDM-s edhe njëherë u përsëritën standardet e dy fyshta të pushtetit dhe zbatimi selektiv i ligjeve. Ajo që në vitin 2011 vazhdonte për VMRO-DPMNE tani sipas tyre nuk vazhdon për askënd tjetër. Sipas tyre madje në vendimin e gjykatës administrative aspak nuk janë marrë parasysh prova që ka dhënë LSDM. Urdhëri partiak që zbatoj gjykata administrative asgjë nuk do ndryshoj. LSDM mbetet pas ndryshimeve të deritanishme, nuk pranon zgjedhjet e kriminalizuara që ka bërë Nikola Gryeski dhe nuk do të ndryshoj vendimin për mos pranimin e mandateve. Lojra juridike të VMRO-DPMNE-s nuk do të zgjedhin krizën politike. LSDM ka marrë për detyrë para qytetarëve dhe të bëjë ballë në luftë për drejtësi, respektim të ligjeve dhe krijim të kushteve për mbajtjen e zgjedhjeve fairë dhe demokratike, ka deklaruar Shilegov i LSDM. Partiare Social-Demokrate që drejtohet nga Tito Petkovski ka vlerësuar se që të arrijet deri tek fitoria dhe ndryshimi i pushtetit aktual duhet të ndërmerë një varkë aktivitetesh dhe masa. Mes kërkesave të shtuara për SD ka kërkuar organizim urgjent të regjistrimit në afat prej 5 muajve që të dihet saktësisht se sa banor jetojnë në Republikën e Maqedonisë dhe pasaj të shihet sa qytetar mund të jenë të regjistruar në listën e vetme zgjedhore. Ato janë depozita dhe opozita të cilat në mënyrë të përbashkët po shkatrojnë Maqedoninë. Opozita duhet të gjejë forcë që të vënë në dukje qeverisjen destruktive të VMRO-s dhe BDI-s, të vënë në dukje demokratët të cilët gjatë fushatës parazgjedhore shndruan në patriot dhe demokrat. Për një kohë të shkurtër do të jetë qartë se sa qeveria do të jetë gatshme vetë të udhëheq pa pengesa nga opozita, tradhtarët, mercenarët dhe armiqtë e qerë vendor. Rilindja tani ka fushatën e pastër, thonë PRSD. Sipas saj, qëllimi është që në kornizë të rregullave demokratike me strategji të qartë, me një bojkot të fortë të guximshëm të kthejmë vendin në normalitet. Që të arrihet kjo, së pari duhet të përkrahim idenë se LSDM për qeveri opozitare në hije, ndërsa propozojmë dhe seanca të grupit parlamentar të opozitës së bashkuar, të përgatisim një lloj libri të bardhë në të cilën do të jenë të shënuar të gjitha arsyet për të cilët këto zgjedhje nuk mund të pranohen si fair dhe demokratike, me argumente, fakte dhe prova si fotografi, audio dhe video incizime. Kësaj të bashkangjitën raportet ose BODIR sjellja e medjave posaçërisht e servisit publik RTVM dhe televizionit e qera me koncensione nacionale. Posaçërisht u kushtohet vëmendja asaj që thon nga ose BODIR se nuk janë respektuar kërkesat e tyre për ndarje të shtetit nga partia, të integrone të gjithë vërejtjet organizate atave qeveritare civil dhe most kanë thënë në PRSD. Kryetari i komunës së Strugës Zjadin Sela ka reaguar për incidentet në Gjorgje Petrov. Sipas tij, Seri Pandeuri për vrasjen e moshatarit Maqedonas Angel Petkovski duhet të privojë nga liria me akuzën tentim për vjedhje jo për vrasje. Angeli, edhe pse tani më i vdekur, sipas Selës mund të rikuperojë të vërtetën brenda babait të tij të gjallë dhe dëshmitarëve që erë okular, në mënyrë që të ndihmojë në rikuperimin e sistemit të drejtësisë që do sjellë një gjykim të drejtë për Naserin. Ai nuk ka kursyer akuzat edhe ndaj partive politike. Akoma e kemi të freskëta premtimet e dhëna platformat për legitimitet dhe legalitet për pjesëmarrjen në qeveri me çdo kusht, qoftë edhe pas një deputet. Debati i shpifur dhe i paqen për presidentin konsensual vazhdon dhe s'ka të ndalur. Ata që legitimituan dje kontestojnë sot, ndërsa ata që e kontestuan dje legitimitojnë një pjesë prej tyre sot. Dhe nga të gjithë tregimet e bukura me përplot idile me balkone në mëngjesin 28 prillit, u zgjua mes tymit dhe zjarrit dhe mëshirës së fatit. Liderët magjistar që i gjen ku të duash dhe kur të duash në fushat, tani nuk vërejnë as tymin e zi dhe as zjarin e bizneseve dhe shtëpinë e shqiptarëve të Gjorgjes, as heshtjen shurdhuese të rrugicave pa fëmijë të nëresit, as frymarrjen e friksuar të nënave që luten për fatin e fëmijëve të tyre dhe as kolliqen e burrave që ruajtën pragun. U shehën pas deklaratave të shefave të pispillosur të kabineteve dhe atë me shumë kujdes, sepse kujt dihet ndoshta se gjen vetëm pjesë e qeverisë reagon Sela. Shumica e Maqedonasve 77.8% duan që vendi të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, por me emrin kushtetues ka treguar anketa e Institutit për Demokraci Societas Civilis, Instituti për Strategji Ekonomike dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare dhe Instituti Maqedonas për Mediume. Edhe 75.1% e shqiptarëve gjithashtu përkrajnë antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian, madje edhe duke ndryshuar emrin. Anketa është bërë me 1600 anketuar dhe gjithashtu janë analizuar edhe qëndrime për tre temat më të mëdha: eurointegrimi të Maqedonisë, pastaj ndeshja e interesave dhe korrupsioni dhe puna institucioneve komunale. Ish ambasadori Risto Nikovski konsideron se është jo shembullore që NATO vazhdon të mostrojë mos respektimin e gjykatës së Hagës, që sipas tij është injorim klasik i rregullave juridike ndërkombëtare. Sipas tij, takimi me kreun e BDI-s Ali Ahmeti është një provokim i hapur. Takimi Rasmusenit me Ahmetin është provokim i pastër. Kjo nuk na befason, pasi ai gjatë gjithkohës, sidomos në raport me Maqedoninë, në mënyrë strikte dhe me paturrpsi e zbatonte politikën amerikane, ku partner strategjik rajonal është pikërisht Ahmeti, BDI-ja dhe UÇK-ja. Vetëm disa orë pas publikimit të vendimit të GND-s në Hagë,
sekretari general doli me vlerësim se ky vendim nuk është relevant për NATO-n. Për një qasje të tillë, ai sigurisht që kishte instruksione paraprake nga Washingtoni, Thanikovski. Zgjatë dorën nga Tetova ka dorzuar në komunën e Gjorgje Petrovit në adresë të kryetarit Sokol Mitrovskit si dhe të këshillit komunal kërkesën zyrtare të protokolumeve në mbulimin e shpenzimeve financiare në renovimin e objekteve avariste të dëmtuara gjatë razirave para disa ditësh. Komuna do të mbajë mbledhje dhe do të shqyrtojë pozicionin në mënyrën e mbulimit të shpenzimeve dhe do të informojë opinionin, por që se jep përgjigje negative komuna e Gjorgje Petrovit, kërkesën do ta ngritim në institucionet më të larta, theksohet në njoftimin e shoqatës. Në tetor të vitit të kaluar në qendrën të Prishtinës ishin shfaqur disa afishe me pamje nga krimet e Serbisë në Kosovë. Afishe që kishin për qëllim t'ia rikujtonin në uleksit krimet e Serbisë ishin bërë në kuadër të një fushate si protestë ndaj akuzës për krime lufte të ngritura nga një prokuror i këtij misioni, ku të akuzuar janë disa ish-pjesëtar të UÇK-s, përfshir komandantët e fuqishëm Süleyman Selimi dhe Sami Lushtaku. Qeveria e Kosovës paraprakisht kishte kaluar në një rezolutë në kuvendin e Kosovës për përfundimin e misionit të BE-s, pasi qershorit të vitit 2014 dhe ministri drejtësisë kishte filluar që publikisht të flasë për përfundimin e uleksit. Presidenti Rus Vladimir Putin tha se sanksionet që u kanë vënë Rusisë për shkak të veprimeve të saj në Ukrainë do të kenë një efekt bumerang në perëndim. Duke folur në forumin ndërkombëtar biznesor në Shën Petersburg, Putini tha se BE-ja dhe SHB-ja vetëm janë duke shkaktuar krizë globale ekonomike me veprimet e tyre. Putin gjithashtu tha se modeli i botës njëpolare ka dështuar dhe tha se Moska duhet të ketë diversitet të eksporteve larg produkteve energjetike.